I dashur publik, ju përshëndetje tonë nga zemra King se në dhomë tonë gjindë në spital. Për shka më ka rrafën shumë. Kesh në xhami, e fola xhuman, dola, ka du me shku, thash hajt ti dhe dhe ujë mos që bishta se ban. Ato më gjujtën tre vetë, e nxirë Altina i frejërën derë, hinën më rrafën, po shi që prej Zotit që apet pështova mirë. Ja kom lonë policisë në dorë, ja kom lonë këtë video që e kom po video të apet, ka shumë e cojge, e presëm të shë pëndot e pëndot një ditë ose dy të të rrinë spital. E për ata jo për qafajt të tonve, nga zemra. King Rasimi për shëndet të tonve. Lamim, këtë lamim, këtë lamim kam po. Tash, të këshim që po ndodhë, të po ndodhë. E përshëndet të tonve, për qafajt të tonve nga zemra. E dua shumë. Këta janë të barab, do bes prima që ta prejnë uthën. Do kësi klëshosh, do kësi pena janë. A familjen javë qifsha, a arabt javë qifsha, a grot javë qifsha. Që dalin prit për arabt javë qifsha, s'kan kohë që me dalë në sy për familjen javë qifsha, po trunë si kurvat. Bes prema, bre, e arabt javë qifsha, a grot javë qifsha. Po hajt, hajt se. To është të kush joni këtu janë vere të këshim kush të ka. Celo me policisë në tonë, të këshim që po po të po të. Që më po, jo përshëndetje kalofshtë mirë. Kjo është e vërteta që në gjitëm në spital. Kajtë të në unë të shkym, jam kry të shkym, 4-5 vera.